do të flasim shkurtimisht për pasojat e mos marveshjes. Dëgjoni me vëmendje, përmendëm pak më parë që mos marveshjet mund të shkojnë deri aty sa të ketë, do më thonë, shpërbërje të familjes. Ndahet, dy bashortët ndahet nga njëri tjetër. Si të mos kur janë me fmi, fillon pasaj problemi tjetër, kujt i takojnë fmit, zakonisht nëse janë të vegjel i merë bashortja, ose ish bashortja, pasaj do duhet ty të mashkulli që të punoj për me i majtë, ajsa atë vlerën që sakton gjykata sa ansat gjysore, kështë në fund fare, caktohet nga gjykata që do të, do më thonë, je i detyruar të shpenzosh për fëmijët e tu, të cilët janë në kujdesin e nënës vetë. Dhe ti e detyruar faktikisht të shkosh dhe të japësh diçka, por familja është përbër. Dhe në momentin kur familja nuk është përbër, çfarë ndodh? Do të shkojmë në keq edukimin, në keq edukim dhe në fund fare çfarë pasojë ka kanë mosmarrveshjet brenda familjes. Unë do përmend pasojat më kryesore që ti fiksojmë sepse janë shumë të rëndësishme. Pasoja e parë, që ndoshta shumë prej njerëzve nuk e çon ndërmend. Largimi apo ikja apo zhdukja e bekimit. Mosmarrveshjen e heq Allahu atë që quhet al-baraka, bekimin, nuk ka më bekim. Aty ku nuk ka bekim do thotë që është larguar mëshira e Zotit. Kur është larguar mëshira e Zotit, është larguar ndihma e Zotit. Kur është larguar ndihma e Zotit, atëherë është shumë vështirë të gjehet zgjidhja. Mos harroni ato hadithe që kemi përmendur më përpara. Ku thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, kur të futesh në shtëpi, jep selam, se Allahu fut bekim në atë familje. Kur të hani, thot hani bashk, përmendini emrin e Zotit dhe Allahu do t'ju bekoj në ushimin tuaj, por do t'ju bekoj dhe brenda familjes tuaj. Dhe të gjitha këto bekime, a e dini çfarë është? Nëse aty ku ka bekim, aty ka mëshirë. Aty ku ka mëshirë, aty është ndihma e Zotit. Aty ku është ndihma e Zotit, janë më të lehta për t'i gjetur zgjidhjet nëse ne kemi keq kuptime. Nuk ka njerëz që nuk keq kuptohen. Nuk ka njerëz që gjithmonë do shkojnë mirë. Patjetër do kenë probleme me njëri tjetrin. Mundoni të mos humni bekimin dhe mundoni të mësoni se si ne të fusim bekim brenda familjeve tona. Dhe bekimi i vërtet vjen bashkë me bekimin vjen mëshira dhe ndihma e Zotit. Bekimi vjen atëherë kur ne tolerojmë dhe mundohemi të qëndrojmë gjithmonë bashkë. Pra, pasoja e parë është ikja e bekimit që shumë njerëz nuk e kuptojnë. Ato mendojnë se u shpërbën familja dhe kjo ishte e caktuar nga Zoti. Jo, mundohu ta luftosh situatën që në fillim. Mos lejo të ikë bekimi. Pra, pasoja e parë është ikja e bekimit. Me ikjen e bekimit ikën harmonia. Aty ku nuk ka harmoni, fillon pastaj zbehja për besimtarët, zbehja e besimit. Nuk ndjehesh më mirë as besimin tënd, nuk ndjehesh mirë as në namazin tënd, nuk ndjehesh mirë as në agjërimin tënd, nuk ndjehesh mirë as në leximin e Kuranit, nëse vazhdon akoma të lexosh Kuran, sepse ndoshta ti e ke lënë leximin e Kuranit. Zbehet besimi. Dhe këto janë pasojat të mos marrveshjeve brenda familjes. Pastaj kemi largimin nga feja. Aty ku ka mos marrveshje, të cilat fillimisht iku bekimi dhe bashkë me bekimin iku harmonia, edhe imani do të zbehet dhe do të dobësohet deri në atë formë sa ti do të largohesh nga feja. Dhe kemi parë dhe kemi dëshmuar shumë familje, të cilat janë shkëputur dhe janë shpërbërë nga një, domethënë, ajo familje është shpërbërë dhe bashortët janë ndarë nga njëri tjetri, kanë pasur ndikime të drejtë për drejtë deri tek feja e tyre. Ka pasur dhe për tyre që kanë lënë dhe namazin. Dhe ne dëshmojmë këtë, Zotin mos na sprovoft. Ka pas dhe për tyre që kanë lënë namazin. Ka pas për tyre që ndoshta dhe agjërimin se ka agjëruar të gjithë muajin, por se me pjesë. Pra janë pasoja të cilat në fillim njeriu thotë, "Ja, se nuk besoj unë të arrij deri aty." Patjetër që mund të arrish deri aty se kanë arritur të tjerë më të mirë se sa ty, aty ku ti ku nuk e mendoje. Pastaj pasoja janë dhe përballje me sfidat e reja dhe problemet e reja që të dalin. Sikur mos mjaftoheshim me mos marrveshjet brenda familjes, me ikjen e bekimit, me ikjen e mëshirës, me ikjen e harmonisë, me ikjen e besimit, me ikjen e fjalë e asaj jetesës së vërtetë fetare, çfarë ndodh? Të ditë do të sprovoj Allahu xhelle xhelalu me sfida dhe probleme të tjera për te mos marrveshjeve që kishim. A nëse ne arritëm të menaxhojmë mos marrveshjet, Allahu do të na ndihmojë që mos të përballim me sfida të tjera, mos përballim me sprova, do të thënë të tjera. Pasojat pastaj në fund fare është dhe prishja e familjes, shpërbërja e familjes. Dhe në fund fare pastaj, nëse bëhet fjalë për fëmijë, do të shkojë deri aty sa në keq edukimin e fëmijëve.
Pra, fëmijët mund të marrin një rrugë krejtësisht të keqe dhe ti je i pa, domethënë je i pafuqishëm për t'i ndihmuar. Je i pafuqishëm për t'u gjendur pranë. Pse? Sepse jeta e tillë, domethënë formohet, strukturohet dhe të imponohet në atë formë që ti ke dëshirën më të madhe që ti ndihmosh fëmijët e tu, por nuk mundesh. Nuk mundesh sepse janë këto pasojat e tjera varg që ne përmendëm, duke filluar nga bekimi që është shumë e rëndësishme, e deri tek harmonia, e deri tek zbehja e besimit, e deri tek largimi nga feja, e të gjitha bashkë, pra mos me jetu jetesën fetare, përballje me provat e tjera që edhe kjo pashmangshëm do të vi patjetër, shkon deri në shpërbërjet e familjes dhe në fund fare deri në keq edukimin e fëmijëve. Të gjitha këto janë pasojat. Lind pyetja, pse ne po flasim tani për pasojat? Në mënyrë që kur të kemi mosmarrveshje të vogla në fillim, le të mendojmë për këto pasoja dhe kur të analizojmë vetveten tonë se çfarë pasoja është më dha paskan mosmarrveshjet nëse zmadhohen dhe ne nuk dimë ti menaxhojmë ato, këto janë pasojat dhe janë të pashmangshme. Janë pasoje vërtet rrezikshme, janë pasoje vërtet të dhe njerëzit është shumë e çuditshme se shumë njerëz, domethënë gjen një lloj inkurajimi nga të tjerët, nga shoqëria kështu më radh, a se skeça më bë ky se caktimi i Zotit kështu më radh. Nëse un do të këshilloj në fund fare, un nuk kam fjalë të tjera, do them ky është caktimi i Zotit, por jo. Ndihmesa e vërtet është kur ne ndihmojmë njëri tjetrin për të kuptuar realitetin, për të kuptuar pasojat, për të kuptuar domethënë mendësinë tonë deri ku kemi arritur. Dhe pastaj të pyesim vetveten, a ka zgjidhje për ne? Aleikum selam rahmetullah. A ka hapësira për ne? A mund të gjejë diçka e pranueshme? A mund të shkojmë drejt mirë kuptimit? A nëse vërtet pastaj është që, më thënë, pas të gjitha mundimeve, pas të gjitha hapësirave, pas të gjitha lodhjeve dhe të gjithë mundimeve që ti bëre, domethënë për të shkuar në mirë kuptim, nuk arritë dot të shkosh në mirë kuptim, atëherë thuaj që kshu, domethënë ky ishte caktimi i Allahut xhelel xhelalu dhe jo të dorëzohesh, domethënë që në fillim.